Mirë se erdhët në kanalin tonë, shikim që e këndshëm. E konfirmoi Kiara Tito SHTATZØNë për herë të dytë, moderatorja Kiara Tito ishte e ftuara e radhës në emisionin Se Luan Topi në Top Channel. Ajo rrëfeu detaje nga jeta e saj personale, nga marrëdhënia me Luizin, ardhjen në jetë të vajzës Lunës dhe mëmsin. E kam akoma atë dëshirë, edhe pse është herët natyrisht, por do kisha dëshirë të kisha dy vajzat i vishja bukur. Të parën po që po e vesh, gjithë ditën ri duke e kombinuar, tani pres edhe të dytën, tha Kiara. Po punoni për të dytën? Jo, është një dëshirë e të ardhmes pa tjetër, u shpreh moderatorja. Rikujtojmë që moderatorja Kiara Tito dhe këngëtari Luiz Eli janë bërë prinder për herë të parë pak kohë më parë. Çifti janë bërë prindër të Luna Maris, të shumta kanë qenë urimet për çiftin, që nga familjarët, miqtë e deri tek adhuruesit e tyre. Çifti poston shpeshherë në Instagram foto të vajzës dhe jetës së tyre me udhëtime të shumta, aventura dhe dhurata të veçanta për vajzën e tyre dhe gjithashtu për njëri tjetrin. Kiara Tito ka surprizuar së fundmi ndjekësit e saj me një dedikim të veçantë për familjen. Moderatorja dhe ish banorja e Big Brother VIP ka ndarë në rrjetet sociale një mesazh të ngrohtë dhe plot dashuri, duke falendëruar familjen e saj për mbështetjen dhe sakrificat që kanë bërë ndër vite. Kiara theksoi se familja ka qenë gjithmonë forca e saj më e madhe në momentet më të vështira dhe më të rëndësishme të jetës së saj. Ky dedikim ka prekur shumë ndjekës, të cilët kanë komentuar pozitivisht duke vlerësuar lidhjen e saj të fortë me familjen dhe vlerat që ajo përçon. Kiara Tito ka surprizuar së fundmi bashkëshortin e saj, Luiz Eli, dhe vajzën e tyre të vogël, Lunën, me një dedikim të veçantë që ka prekur ndjekësit e saj. Në një postim të ngrohtë në rrjetet sociale, Kiara shprehu dashurinë dhe mirënjohjen e saj për Luizin dhe Lunën, duke i cilësuar ata si dy arsyet më të rëndësishme që e bëjnë të ndjehet e plotësuar. Na lini mendimin tuaj në koment dhe për më shumë video interesante mos harroni të na bëni subscribe. Faleminderit për vëmendjen.